Me meshën e shejt në katedralen Shën Tereza Vaudejës kanë filluar veprimtarit kushtuar ditës ndërkombëtare të të sëmurëve, për të cilët kujdeset Karitasi Diocezan i Sapës. Mesha u celebrua nga fëmulletari Dom Simon Kulli, i cili me këtë rast ka bërë thirrje që të gjithë të kontribuojmë dhe të qëndrojmë pranë personave me aftësi ndryshe. Më pas rreth katedrales u zhvillua dhe procesioni me figurën e Zojës. Në vijim, Karitasi Diocezan ka shtruar dhe një drek për personat me aftësi ndryshe, të cilët kishin ardhur nga të gjitha fshatrat e Diocezës së Sapës. Është i gjashti vit rallazi që e bëjmë një organizim dhe trajtim të tillë për këtë shtresë, thot drejtori Karitasi Diocezan Nikolin Lekaj. Karitasi Diocezan i Sapës sot ka organizuar në mënyrë veçantë ditën për personat me aftësi ndryshe dhe të gjithë të sëmurët e Diocezit. Sot kanë shtektuar nga e gjithë dioqeza, nga zona Zadrimës, zona Malore, pra pothuajse e gjithë dioqeza Sapës, të gjithë të smuret kanë shtektuar në katedralen. Pjesa tjetër e ditës së sotme është momenti festiv, ku Karitasi Diocezan i Sapës ka shtruar një drekë festive për të gjithë të ftuarit, të cilët janë të smuret e dioqezit tonë të Sapës. Është viti i gjashtë rallazi që organizohet festa dhe drejka e të sëmurëve këtu në Diocezin e Sapës nga Karitasi Diocezan. Në territorin e kësaj dioqeze, numri i personave me aftësi ndryshe është i konsiderueshëm, ndaj Karitasi Diocezan ka prioritete kryesor vëmendjen dhe ndihmën ndaj tyre. Yeah.